Arbëreshët u rikthyen sërish në tokën e të parëve të tyre për të nderuar betejat e fituara të gjergj kastriotit në ato që njihet si Vallja Fitores. Shiu në Shkodër ndryshoi agjendën, por jo atmosferën e festës. Ishte menduar që çdo gjë të niste me dorëzimin e qelsit të portës së kështjellës Rozafa, por anullimi i saj parafroi festimet me këngë valle tradicionale arbëreshe. Kanë kaluar qindra vite në Itali, por arbëreshët vazhdojnë të ruajnë po njësoj traditat e paraardhësve të tyre. Se na erdhim në Itali, e Italia na mikpriti e na da punë e na per Italin jemi punua me je punomi, me mendje edhe me krah. Noi da 550 anni. Ne prej 555 vitesh nuk e kemi harruar asnjëherë nga i kemi rënjët. Prandaj ruajm gjuhën, zakonet e traditave të parëve tan dhe duam të jemi të pranishëm e të vizitojmë qytetet shqiptare, sepse kjo për ne përfaqëson një lidhje të fortë zemre dhe gjaku që nuk ka për të zbehur asnjëherë. Ky është një rast vërtet i veçantë te ky event shumë interesant, Vallja Fitores për ne është një nder shumë të madhe. Momentin e fundit të jetës kur isha në shtratin e vdekjes, ai ungrit të vishej, të luftonte në drisht, por e lan fuqit, thot, të në shkrimet. Dhe Lek Dukagjini, i tret, mori Fitoren. Dhe Kryepeshkopi, kardinali, Palengjëlli, që ishte në shtratin e vdekjes së Gjergjit, para se t'i mbyllë të sytë, kryezotit tonë, ja dha lajmin e Fitores. E fituan betejën. Ditën e sotme grupi arbëreshëve vendosi në mënyrë simbolike pllakatin që përkujton betejën e Drinit, një fitore luftëtarëve të Skënderbeut ndaj ushtrisë veneciane. Ky është edicioni 5 i Valles së Fitores, teksa ky vit shënon 575 vjetorin e betejës së Drinit si dhe 555 vjetorin e betejës së Kirit.